Të nderuar gazetar, faleminderit për gatishmërinë për ta përcjellë konferencën e sotme që do të mbahet nga fusha e ekonomisë për të vlerësuar programin e qeverisë së Kosovës. Nga sot, Lidhja Demokratike e Kosovës do të filloj organizimin e njësër konferencave, ku do të prezantohen qëndrimet politike, respektivisht perspektiva shumë dimensionale LDK-s lidhur me programin e qeverisë Kosovës. 50 ditë pritje, 61 faqe program, kryesisht e përgjithësuar pa masa konkrete dhe pa planifikim buxhetor. Derisa në fushën e ekonomisë i vlerësuar si me shumë fjalë, asnjë masë e asnjë shifër. Për të prezantuar detajisht aspektin ekonomik, ftoj Beslan Mustafën, antar i kryesisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës, si dhe një herët edhe koordinator i Departamentit të Ekonomisë dhe Biznesit. Faleminderit Sibel, përshëndetje të gjithëve. Ashtu si tha edhe Sibeli, në aspektin ekonomik, ky program është i zbrazët me deklarime boshe, pa caktim të masave dhe objektivave konkrete dhe i pa buxhetuar. E konsiderojmë absurde që programi i qeverisë premton zhvillim ekonomik pa thënë asnjë fjalë se sa do të jetë rritja ekonomike, sa do të jetë buxheti pas 4 viteve, sa kosovarë do të jenë pa punë, sa do të jetë deficiti tregtar, sa do të jenë investimet e huaja, sa do të rritet prodhimi vendor, si do të rritet eksporti. Për të bërë hapja dhe rimëkëmbja e shpejt e sektorit privat, edhe vaksinimi duhet të ndodhë shpejt. Mirpo, në këtë program, për kundër premtimeve për ndryshime të mëdha, nuk ka program për rimëkëmbje, nuk ka masa, nuk ka buxhet. Shumë fjalë, asnjë mas, asnjë shifër. Zhvillimi ekonomik në kuadrë të programit të qeverisë 2021-2025 parashet shumë ligje, uzime, studime, strategji, plane, shqyrtime, pa përmendur askun masat konkrete se si do të rimëkëmbet ekonomia kosovare pas dëmëve nga COVID-19. Edhe më keq, nuk ka asnjë fjalë të vetme për buxhetin që do të planifikoj qeveria drejt rimëkëmbjes ekonomike dhe zhvillimit ekonomik afatgjat. Shumë fjalë, asnjë mas, asnjë shifër. Nuk parashihet asnjë projekt i ri kapital për 4 vitet e ardhshme, vetëm vazhdim i projekteve ekzistuese. Pra, shumë fjalë. Parashihen zero masa të reja për sektorin teknologjisë informative. Pra, asnjë mas. Në njërën anë, flitet për racionalizim të numrit të agjensive të shtetit, pra ulje të numrit, e në anën tjetër paralajmërohen agjensi të reja. Fondi Sovran do të mbledh të gjitha pasurit strategjike shtetore në një vend për të menaxhuar nga një ekip i ngushtë besnik ndaj pushtetit. Nuk dihet se si do të menaxhohen këto pasuritë shtetarëve, si do të rritet vlera dhe si do të përfitojnë qytetarët nga ky fond. Shumë fjalë, asnjë mas, asnjë shifër. Agjencia zhvillimore duke të jetë një vegël më shumë e pushtetit, një super agjenci mbi të gjitha agjencitë tjera, ekzekutive dhe agjencitë e pavarura, ku një ekip i ngushtë i pushtetit do të kontrollojë të gjitha ndërhyrjet në ekonomi. Pra, kush përfiton nga programe zhvillimore e kush jo, do të vendosë edhe këtu një ekip i ngushtë i pushtetit. Si të përfitojnë qytetarët nga kjo agjenci dhe sa të kushtoj qytetarëve kjo agjenci, ku do të themelohet kjo agjenci, a shumë fjalë, asnjë mas, asnjë shifër. Banka zhvillimore, afati kohor dhe buxheti së cilës natyrisht nuk përmenden askund, do të financohet me borxh. Pra, qeveria do të ngarkoj qytetarët me borxh për t'ju dhënë kredit disa kompanive besnike ndaj pushtetit. Zgjidhje më e mirë do të ishte fuqizimi më qytetshëm i Fondit Kosovar për garanci kreditore, i themeluar dhe menaxhuar bashk me amerikanët, gjermanët, suedezët dhe të tjerët, i cili ka qëllim rritjen e kreditimit dhe uljen e kamatës për të gjitha bizneset. Banka zhvillimore në këtë formë nuk do të përkrahë tërë sektorin privat, por vetëm disa kompani preferenciale. Në pjesën për energjinë, ky program
nuk ofron zgjidhje konkrete, duke dëshmuar vetëm se nuk kanë idenë as ekspertizën e nevojshme në lidhje me këtë sektor dhe aktorët e tij. Nuk mund të plotësohen nevojat e furnizimit me energji elektrike të kompanive dhe prodhuesve vendor pa kapacitete të reja. Kjo qeveri do të vazhdojë me Kosovën A, duke vazhduar ndotjen e ambientit. Programi qeverisë nuk jep përgjigje si do të implementohen e sa do të kushtojnë një mori programesh sociale të reja, ku mbi 23 programe të ekzistuese nuk duket që do të reformohen, por shihet qartë se gjitha këto do të paguhen duke i futur qytetarët në borxhe. Qeveria parashet që deri në fund të vitit 2024 të arrisë borxhin e shtetit për 1.69 miliard euro. Pra, qytetarët tanë do të futen në borxh mesatarisht nga 423 milion euro në vit çdo vit. Kush do t'i paguaj këto borxhe? Brezat e arshëm, natyrisht. Rinin tonë, në vend që të përkrahet duke investuar në te, qeveria ka vendosur ta zhysë në borxhe deri në pleqëri. Edhe pse erdhën në pushtet duke premtuar ndryshime të mëdha, në këtë program të qeverisë ka vetëm fjalë të mëdha. Shumë fjalë, asnjë mas, asnjë shifër.